Nuk ka kënaqësi më të madhe për mua se sa kur ndjekësit e mi apo persona që kanë kohë që shikojnë videot e mia, më thonë që Anxhi duam të përdorim atë që përdor ti. Në rastin konkret po flas për vajin, rrëshirën që është kundra rrudhave, kundra të zezave poshtë syve, po ashtu dhe kundra qestave të tek syt, po ashtu dhe kundra rrudhave të mimikës. Vaj 100% natyral, përbërësit e cilët unë gjithmonë i shënoj në caption, nuk harroj kurrsesi, dhe që mund ta përdorni në çdo kohë të ditës. Mban një erë të shkëlqyer dhe është i pasur me vitamina të jashtëzakonshme. Për shembull tani unë gjeta kohën ta përdor, pse jo? Unë e përdor poshtë syve një radhë parë, në pjesën e tës këtu, ku mund të më krijohen rrudhat e mimikave, duke qenë se unë flas me shumë mimik, me shumë lëvizje vetullash, siç më keni thënë ju. Kjo pjesa këtu dhe pjesa këtu. Kaq më nevojitet mua. Juve që ju nevojitet më shumë, mund të lyni gjithë pjesën e lëkurës së fytyrës, po ashtu dhe të dekoltes. Ju përshëndes të gjithëve, Zoti ju begatoftë. Mos harroni, vaj 100% natyral. Efikasiteti është i garantuar. Emri im është këtu.